ishte emisioni i intervista e ditës për shëndetje, unë jam Rion Çiku dhe ja ku jemi në takimin e sotëm për të folur për sportin. Janë me dhjetra e qindra të rinë të cilët zgjedhin që jetën e tyre t'ja kushtojnë pikërisht sportit, por në fund sa vlerësohet dhe sa i marrin ato frytet e sakrificës dhe të talentit të tyre. Për këto të gjitha do të jemi pas pak me të ftuarin tim për ditën e sotme. Fillimisht le të ndjekim një blog të shkurtër informativ me ngjarjet më kryesore të 24 orëve të fundit. Gjykata e krimeve të rënda ka vënë në sekuestro preventive e parasuri të paluajtshme në emër të ish-krye prokurorit të vendit Adriatic Lalla me vlerë mbi 800.000 euro. Mes pasurive të sekuestruara është një apartament në qytetin e Durrësit dhe mbi 22 metra katror tokë are në Tiranë. Këto sekuestro sipas prokurorisë së krimeve të rënda janë vendosur si garanci në lidhje me hetimin që ka nisur ndaj krye prokurorit Lalla, i cili akuzohet për fshehje të pasurisë. Nuk i shpëtoi dot procesit të vettingu gjyqtari i gjykatës së apelit në Tiranë Ervin Metalla. Komisioni i pavarur i kualifikimit dha vendimin ditën e sotme duke komunikuar shkarkimin e tij nga detyra për shkak të problemeve me pasurinë. Gjyqtari i shkarkuar ka një apartament 96 metra katror me garazh, të blerë në Tiranë në vitin 2007 me kredi, ndërkohë nga hetimi i KPK-s mësohet se Metalla ka marrë një kredi sipas tre për një shtëpi në Durrës. Po ashtu KPK ka shkarkuar edhe Arben Elën, prokurorin pranë prokurorisë Tiranë, i cili ishte edhe kandidat për në këshillin e lartë të prokurorisë. Sipas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Arben Ela ka kryer fshehje të pasurisë. Kuvendi ka mbyllur seancën e fundit këtë të hënë për këtë sesion parlamentar, ku në fund është shtyr votimi për ligjin e magjistraturës. Seanca e kësaj të hënë ka qenë e fundit për këtë sesion parlamentar, ku ka pasur edhe disa ligje të rëndësishme që kërkonin 84 vota për të kaluar, siç është edhe ai për ndryshimin në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, që synon të zgjidhë ngërçin e krijuar në shkollën e magjistraturës. Por për shkak të mosgjetjes së gjuhës të konsensusit mes opozitës dhe kreut të kuvendit, Gramoz Ruçi është detyruar që të njoftojë shtyrjen e votimit të kësaj çështje të rëndësishme për sesionin e ri parlamentar që nis në shtator. Në një dalje për mediat, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u shpreh se shkolla e magjistraturës është kthyer në shkollë partie nga Edi Rama. Basha ka theksuar se qëllimi i mazhurancës me këtë ligj ka qenë hapja e magjistratëve të ardhshëm. Kreu i PD-s i ka bërë ofertën e tij kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në këmbim të votimit të këtij ligji. Sipas këtij konsensusi duhet të kalojë përmes një plani me 7 pika. Jashtë përndaj politikanëve shqiptarë shprehu ministri i jashtëm gjerman duke kërkuar nga ata që të marrin përgjegjësi që u takojnë dhe të mos pengojnë integrimin e vendit. Ministri i jashtëm Ditmir Bushati në konferencë të përbashkët me homologun gjerman Michael Roth deklaroi se Shqipëria po vjen të hedh hapa të sigurt drejt integrimit të BE-s. Ndërkohë që në fjalën e tij ministri gjerman shprehu bindjen se Shqipëria do të vijojë rrugën e reformave. Për ministrin Roth, e rëndësishme është edhe ndërgjegjësimi i aktorëve politik në Shqipëri për këtë proces. Miqtë e misionit intervista e ditës, rikthehemi në studio. Me mua është i ftuar sot sekretari i përgjithshëm i Federatave Shqiptare të Sportit për Shkollat, zoti Arben Becolli. Zoti Becolli, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje dhe mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi. Atëherë tani nisim për sportin. Kur flasim për sportin, ndoshta kemi parasysh një shumësi aktivitetesh sportive. Por ju pyet zoti Becolli, sa e duan të rinë sportin? Një pyetje që gjithë secili po t'ia bëje është tepër pozitive. Për të erdhur direkt dhe për të ndarë një specifik në mes sportit në përgjithësi dhe edukimit fizik në veçanti, do desha të shtoja. Në qoftë se kemi të bëjmë me një edukat fizike që merret në shkollë, elemente e parë, aty ku përqëndrohet, aty ku merren idet, aty ku merren elementet për të marrë gjatë gjithë jetës me aktivitet fizik dhe me sport, koncepti sport është e barabartë me vlerën që ka gara mbi bazën e rregullave të caktuara. Sigurisht këto të dy janë të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe unë nuk do të thesha që nuk ka fëmijë që kur fillon televizi, do të thënë që mbas 9 apo 12 muajve që dhuratat e para të mos bëhet topi i futbollit, mënyra e ecurit, vetë vrapimi dhe kënaqësia e prindërve apo gjithë atyre që janë përreth që thonë shqyqur që minimalisht me merret me sport. Po a kanë nga ata realisht të rinj që mendojnë se me edukimin me sportin, flasim konkretisht për sportin, se me sportin nuk mund të ndërtojnë një të ardhme të sigurt apo një karrierë suksesshme? Do thesha që absolutisht po, nëpërmjet sportit ndërtohet çdo art, me çdo karrierë dhe çdo qëllim në vetvetme që kur njeriu ndërgjegjësohet e ka synim, e do këtë dhe arrin çdo sukses, çdo majë të qëllimeve që ka për jetën.
E kuptoj. A ka talente në Shqipëri dhe sa realisht ato mundet që të marrin frytet e talenteve të tyre? Në qoftë se marrim në një raport sistemin edukimit fizik në shkollë, në raportin tjetër sportin në përgjithësi, atëherë këtu kemi të bëjmë me dy koncepte, masivitetin në një anë dhe zgjedhjen e talentit në anën tjetër. Kur flasim për masivitet, kemi parasysh gjithë përfshirjen e fëmijëve, që nga kopshtet e deri në gjimnazit, mandej edhe në universitete, por paktën këtu përfundon koncepti i shkollës mesme. Këtu bëhet njëkohësisht edhe zgjidhja e talentit në shkollë, sepse këtë bësh me dëshirët e fëmijëve, profesioni i mësuesi trajneri që bën diferencimin dhe drejtimin e sportit të caktuar. Kështu që spikatja e talenteve fillon jo në moshën e rritur që do theshim të shkollës mesme dhe moshën 18 vjeçare, po përcaktuar mi bazën e sporteve të caktuara ato fillojnë që të 6 vjetë. Po cili është ndikimi i familjes tek të rinjt? I motivojnë të rinjt drejt sportit tek fëmijët e tyre apo i privojnë? Në qoftë se ne këmë ngulim në përmjet orës së mësimit edukimit fizik apo dhe trajnimeve të ndryshme që bëhen nëpër klube sportive, me dëshirën për sportin, ajo që është domethënës dhe kryesore është që të këmë ngulim që fëmijët, po dhe prindrit, të kenë koncept të drejt për të marrë me sport. Pra, në përmjet prindrëve shikojmë një gabim. Duam pa tjetër që fëmija të jonë tjetë elitar, fëmija jonë tjetë në ekipit e para, fëmija jonë të nga përfajcoj dhe fëmija jonë të nga silë të ardhëra një kohë, së më shkotë. Pa, gjithmonë krenari është. Jo, kjo nuk është, do me thënja. Unë mendoj që kjo do tjetë një përbashkët, një zhvillim i nga dalëshëm i aktivitet fizik në shkollë, një zgjedhje për kryer e mësuesve dhe trajnerëve në përshkolla apo në për klubet dhe një ngacmim jo i pakt nga ana e prindërve që do të kompletoj këtë dëshirë që kanë dhe prindet në të ardhme. Shpesherë kjo është gabim nga prindrit. E kuptoj, po nga ana e sistemit arsimor, në bazë të kurrikuleve që kemi aktualisht, a mjaftojnë në orët e edukimit fizik që kemi në përshkolla për të dhënë fëmijëve një panoramë deri diku të qartë nëse sporti është rruga që ata duhet të ndjekin apo jo? Në mërmëndja jeni të informuar tani, që ne kemi rreth 4-5 viteve që ora edukimit fizik nga 2 që kishte kaluar në një krim, do thesha për shoqërin, në përgjithsi, dhe për familje tona, në veçanti, ishë shumë pak, është një krajsi që ne tani me kemi 3 orë në javë. Kur me nduma dhe që do ishin 3 orë shumë, unë personalisht do themë, po prap janë pak. Janë pak. Sepse ndarë një orë, ora edukimit fizik në 25 minuta nuk plotëson qëllimin e vetvete të fëmijës për të marrë me aktivitet fizik dhe për plotësuar atë qëllim që ata kanë. Gjithsesi, më vjen mirë që edhe ky trosh në një farë mënyrë ja ka arritur qëllimin. Zoti Becolli, sa ditë i vlerësoi Shqipëria sportistët dhe talentet që ajo ka? Ne duam sportin si kom në të gjithë format. Ne jemi të angazhuar dhe të riskojmë gjëra të cilat të më falësh dhe bota nuk i bënë. Ne sakrifikojmë çdo familje dhe në maksimumin e tyre që fëmija jonë të dalë dhe të nga përfajcoj, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në botë. Dhe më vjen mirë që në një anë është një vlerësim maksimal. Nga nga tjetër, i gjithë sistemi i përfshirë, jo vetëm këta 20 vjetë të fundit, po dhe në kone e monizmit. Pa frikë e them këtë, kanë punuar dhe ne kemi përfajsuar dhe insistive të në vëndin, po dhe jashtë. Mendoj që është një kohë që sa po vjen dhe po kësjelohet, mendoj që gjërat po ven në rrugën e duhur, sporti shqiptarë në dhe gjitha drejtimet e kërkuara po ecën mirë, do mbështetje, sigurisht është në rrugë të mbarë për mua. Ju e përmendët pak më parë për sportistët e shumë që kanë prezantuar Shqipërinë dhe përfaqësuar Shqipërinë me sukses në arenën ndërkombëtare. Shumë prej tyre nuk i kanë kursyer kritikat apo rezervat që kanë pasur me shtetin shqiptar, duke parë gjithë sakrificat që ata kanë bërë deri në mbrëmjen e përfaqësimit të Shqipërisë. Sa ndikon kjo tek të rinjtë dhe si arrin ju t'i motivoni duke parë këtë panoramë që edhe sportistët më suksesshëm kanë rezervat e tyre? Nuk mendoj kurse si që baza është shkolla. Kur them baza është shkolla, këtu është prapë do dalë tek mësuesi i edukimit fizik. Nëse bindjet krijohen të sakta dhe të qëndrueshme, vizionin për të cilën drejtohen këta fëmijë me sportet përkatëse që do marrin. Mendoj që nesërmja do t'i drejtoj në një sport
ku pavarësisht atyre që për ditë, atyre kritikave që themi qeveria nuk mbështet, federatat nuk mbështesin, tjera, tjera. Për pakën ka një mungesë infrastrukturë. Le të jemi çik të ndërgjegjshëm. Unë shikoj që ka ndryshuar këto vitet e fundit, edhe kërkesa nga poshtë, por edhe nga qeveria për të mbështetur këto pjesë. Tani, po të shikojmë në infrastrukturë, megjithatë sigurisht para ka ndryshime. Unë kohën time kemi luajtur në fusha të zeza. Dhe kur themi janë kulmet e futbollit shqiptar, apo të voleybollit, apo të basketbollit, apo të atletikës, apo në përgjithësi të sporteve. Nuk them se ishin këto nivele, sikur ne nga herë kërkojmë ekselentën e tereneve sportive, apo të mbështetjeve nga lartë. Them që atë që shprehin vazhdimisht talenti, sportisti, pra i zgjedhur, tek vetja, është ai që po ja mbyll derën hyn nga dritarja. Pra jo gjithçka është mbështetja e këtyre ambienteve të shoqërisë apo edhe të asoj që thamë çimran. Sigurisht janë pozitive kur gjërat janë të mira e kush nuk i do. Po cili nga sportet po merr zhvillimin më të madh aktualisht në Shqipëri? Se dihet kur flasim për sportin shqiptarët mendojnë gjithmonë futbollin. Por harrojmë që ka edhe sportet e tjera të cilët ndiqen gatërin. Cili nga këto po përfaqësohet ose po ka një qasje ndryshe ndërtrimbe? Nuk flasim për futbollin, sepse për futbollin, sa do që të flasim, janë të dashur të gjithë, e lindin me të, është bërë një nga bizneset më të fuqishme të botës, është aktivitet fizik i dashur, është pjesë e lojës dhe çdo aktiviteti ku ne jemi. Mua më pëlqen të them që ajo që i ka munguar këtë periudhën e 20 vjeçare, që duhet të rikthehemi, është që ka filluar të dashurohet atletika, gjimnastika dhe lojrat si basketbolli, voleybolli dhe handbolli. I shikoj dhe me përparësi sportet marciale. Pra po marrin gjithmonë më tepër zhvillim. Po marrin. Unë nuk do ripa përmendur dhe pjesën tjetër të turizmit malor apo të turizmit në det apo në gjitha format e cilat kanë hyrë edhe në programet e universiteteve tona apo dhe në kurrikulën e përcaktuar nga sistemi arsimor shqiptar. Të flasim pak për aktivitetet në përshkolla. Ju, si sekretari përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Sportit në përshkolla, keni vizituar thuajse gjithë Shqipërinë dhe gjithë shkollat. Cili është mendimi i të rinjve, ja, apo i nxënësve në përrrethën për aktivitetet sportive? Cili është perceptimi që u merrni nga ata nxënës? Tjetër sistemi i edukimit fizik në shkollë, tjetër Federata e Sportit shkollor. Nëse dikur kemi patur klasat sportive, ato që merrnin atë sistemi zinxhir dhe ngrinin derisa i çonin në klubet përkatëse sportistë të caktuar, këtë tani më e bën Federata e Sportit Shkollor. Pra, e përcaktuar dhe me qëllimet që ka dhe me misionin që ka Federata e Sportit Shkollor është organizimi të gjitha aktiviteteve lokale dhe kombëtare, e pse jo dhe ndërkombëtare, për cilat ne tani më i kemi arritur. Parë në tërësinë të gjithë Shqipërinë, unë i kam lëvizur, i kam parë, i kam ndjekur, jo se kemi bërë maksimum në mundshëm, por shikoj që ka një lëvizje, ka një dëshirë dhe janë të gjithë të gatshme, jo vetëm rrethet flas në rang qarku, por edhe në qytetet më të vogla. Aktivitetet janë të panumra, dëshira është shumë e madhe. Do kohë për organizim dhe për këmëngulli për të arritur në atë që e kanë dhe shtetet fqinjë, e pse jo edhe deri tek në fund. Flisni për aktivitetet, po cilat janë disa nga aktivitetet më suksesshme që keni organizuar me shkollat? Tanimë në shkolla zhvillohet në mënyrë perfekte kampionati i basketbolit, kampionati i voleybolit, kampionati i futbolit, kampionati i handbolit dhe i ping-pongut. Nuk ri pa përmendur këtu edhe kampionatin atletikës, përfunduar deri te kroset masive. Ka një sistem të tillë që të gjithë mësuesit e edukimit fizik me shefat përkatës bëjnë programin që në fillim të shtatorit, në këtë e zbatojnë gjatë gjithë vazhdimësinë, sepse në fund fundit në periudën e marsit, prillit dhe në maj, të gjitha këto korrizohen me dhënien e titujve, të dekoratave, të kupave dhe me vendet e para, dyta, treta, të cilat jo vetëm që përfaqësojnë ndjesi shkollat e tyre dhe Republikën, por ne si vjet kemi edhe fatin e mirë të themi që kemi dalë dhe në arenën ndërkombëtare që këto shkolla t'i çojnë të na përfaqësojnë edhe me fqinjit. A e kanë arritur qëllimin këto aktivitete? Më vjen mirë që nxënësit dhe sportistët ndjehen jo vetëm mirë, por presin më shumë. Presin më shumë dhe kjo është ajo që thash pak më para, futje tre orëshit në orën e edukimit fizik. Aktivitetet e shumta, krijimi këtyre kampionateve në të gjithë shkollat e Shqipërisë, them se ka luajtur një rol jashtëmase pozitiv për ngritjen dhe çuarjen deri në fund të këtyre kampionateve.
mezi e presën nxënësit, dhe do thesha që fatkeqësisht në thonjza, maturantët kur ikin thonë pasi do bëjmë pak këto aktivitete. Po tani rifillon shkolla në shtator, kemi menduar ndonjë aktivitet me nisjen e sezonit të ri shkollor? Sigurisht, ne në shtator në prag të aktiviteteve evropiane, do të jetë dita evropiane ku është gjithë përfshirje e gjithë sistemit arsimor shqiptar. Pra në të gjithë shkollat e Republikës bëhet aktiviteti i ditës evropiane. Dhe si është pritshmëria e nxënësve? Është viti i dytë që ne po e kalojmë. Këtë vit kanë ardhur direktivat e tjera, u bë një takim në Ledja, ku dhe orientimet janë krejt ndryshe në raport me vjetëve par vjetë. Këtu nuk është thjesht të flasim vetëm për 16 gjimnazet e Tiranës, kur flas në përgjithësi për gjithë Republikën, apo 84 shkollat e 9-vjeçare të Tiranës. Po flas edhe për Korçën këtu, po flas edhe për Gjirokastrën, po flas edhe për Shkodrën, apo për Kuksën dhe Dimrën, dhe në tërësi të gjithë. E mirë presin dhe duan një organizim akoma më të mirë për të cilën ne këtu akoma çalojmë, sepse nuk është vështirë, nuk është lehtë, më falni, që të dalësh direkt te perfeksioni do punë, do angazhim dhe do edhe krijimin e strukturat për të caktuar, të cilat ne për të thënë të vërtetën kemi akoma ambicim të drejtim. Dhe mbi gjithat do pasion. Tani dua t'ju pyes ju personalisht. Si lindi pasioni juaj për sportin? Keni një karrierë të gjatë në sport. Unë kam mbaruar Universitetin e Sportit, atëherë Institutin e Fizkulturë në vitin 83. Prejardhja ime është një nga fshatrat e Devollit, që quhet Vranisht, dhe unë fillimisht kam luajtur në vitet 70-72 me ekipin e Devollit të Bilishtit. Mandej jam përzgjedhur, atë që tham pak më përpara, me të rinjtë Skënderbeut të Korçës. Në qovë se si nëzënës ekselenti atyre viteve, neve kemi patur disa loj zgjedhje që mund të shkoja për mjekësi apo për ekonomik, unë vetë kam zgjedhur të konkuroja tek Institutit Fizkulturës. Ishtë i sigur në atë kohë? Dhe më vjen mirë që pamërësisht se edhe prindrit e vlezrit në atë kohë, më kanë thënë, ose ke gabim. Sepse këtu e ke shkollë në sigur, dhe atërë në qovë se nuk fitoj e të drejtën, digjesh e një vit. Unë jo vetëm që kam këmgullur, po në qovë se do më njepëshe drejta tisha prapë në vitin 80, nuk do zgjidhja asgjë tjetër. A ka pasur ndonjë moment kur jeni penduar? Asnjëherë. Po ku keni dashur të tërhiqeni? Shiko, sporti të edukon cilësira të tilla që do të thesha që tek ju dhe të gjithë ata që më dëgjojnë, te prindër, nxënës, fëmijë dhe çfarë do që jenë, cilësira të tilla të durimit, të këmbëngulljes, të kapërcimit të vështirësive dhe gjëra të cilat të bësh të sfidosh veten me gjëra që ti nuk i mendon kurrë. Dhe them që jam jashtë masë i vlerësuar, i them fëmijëve të mi kështu, i them gjithë miqve të mi, i them gjithë kolegët mi, jo pa qëllim, dhe djalin tim e kam orientuar që të mbaroj të njëjtën shkollë, Universitetin e Sportëve, ai tani është në vit të tretë Universitetit të Sportëve. Mendoj që kam bërë zgjedhjen më të mirë dhe do t'ja këshilloja të gjithë prindërve ta shikojmë me tjetër sy. Ajo që shikoj tani dhe më pëlqen, jo vetëm unë si ekselenti atyre viteve, por shikoj që shumë nxënës. Unë jam edhe mësues tek Ismail Qemali si kundërjam dhe si pedagog jashtë në sporteve. Shikoj që nxënës ekselent nuk shkojnë të zgjedhin ekonomik dhe juridik, por kam shumë raste që nga këta që janë me notën 9.5, po kërkojnë të shkojnë tek Universitetet e Sporteve dhe unë kam shumë të tillë edhe vjet dhe par vjet dhe më vjen mirë për këtë. Po sekreti juaj cili është për këtë karrierë të gjatë, të suksesshme në sport? Një sekret që e mbani vetëm për vete. Fillimisht isha pjesë e lojës. Në thuash lojë është ajo që ti hynë në vogë në lojës, të duket vetja i fuqishëm, je me së tjerve mi zgjedhuri, e vazhdojnë këtë, vonë e kam marrë vesh sekretin me nështi. Që është? E zgjedhjes. Dherë tani mburen dhe theme plot gojë. Nuk kam marrë një apje. Pra, kam kryuar një cilë si jetë. E, kupte, disiplin. Unë sot, mund isha një pensionist i nderuar i kohës monizmit, më duket vetja që jam tek student të viteve 22. Pa i njëndë shumë mirë. Edhe kur ti ndërgjegjësohesh, pra ti që ke kaluar kaq vite, me kur shikon që ti je një kaq i shëndetshëm, me kur shikon që edhe në të ardhurat, i them shpesh kolegëve të mi, janë shumë më të mira se sa një mjek apo një ekonomist, pak të nuk shumë kanë vlerësuar, dhe sportit më falni dhe do të desha të mburemi në sportiste, ti jep të drejtën që të shikosh dhe gjithë botën, dhe unë jo pak kam lëvizur në përmjet sportit, është një kënaqësi që do të desha t'ia thesha të gjithëve, bujrëm hajdeni se nuk humni gjë. Edhe të përfaqësohesh edhe kombin të atë. Absolutisht.
Absolutisht. Dhe një pyetje të fundit, cile do ishte një këshill ose apo një thirrje që do kishit për gjithë ato të rinj që po ju ndjekin edhe që duan pas kësaj interviste të vazhdojnë të merren me aktivitete sportive? Kur u nisa për të mbaruar Institutin e Fizikulturës, Universitetin e Sotëm, thesha do mbem një mësues i nderuar. Fatmirësisht ndola një student ekselent dhe më vajtën si pedagog të Universitetit të Sportit në ato vite dhe vazhdoi nga era që të mos shikoj shpesh karrierën, po të shikoj që të jem një mësues i nderuar, të jem dhe një pedagog i mirë. Kjo më ka bërë që t'i kaloj kufit e vetes dhe të arrij deri aty ku nuk më shkonte ndonjëherë dhe ndërgjegja ime, që të arrij që të jem përfaqësues i Shqipërisë në Evropë, përfaqësues i Shqipërisë në botë. Unë jo më pak se 37 ditë kthehem nga Afrika si përfaqësues i gjimnastiadrës botërore në 58 shtete. Dhe më vjen mirë që t'i them, sporti, cilësi jetë, sporti, hapsirë, sporti, bukuri, sporti, shëndet, do t'i thesha gjithë prindrëve. Le ta shikojnë sportin në këtë prizëm dhe t'ardhë dhe t'i kenë. Unë jam shumë i kënaqur dhe nuk jam asë njërë shkënjyrë. Një që ndërë do të bëjnë të njëtim dhe një. Zoti Becolli, ju falenderoj për gjitha informacionet dhe që zgjodhët të ndani të gjitha opinionet tuaj në emisionin intervista e ditës. Ishte kënaqësi që isha me ju, do desha që në këtë panel, ashtu siç flas, të kishe edhe përfaqësues nga rrethe, po jo thjesht janë nga Korça dhe nga Shkondra, po të kemi edhe nga Delvina, të kemi edhe nga Librazhi, të kemi edhe nga Dibra dhe nga Bulqizeja apo edhe nga Gramshi, të cilët shikoj me interes atë që thatë pak më parë, sa e duan sportin, sa ka filluar të zhvillohet koncepti për sportin dhe se sa unë shpresoj që ky është një fillim i mbarë që tek ne gjërat do të shkojnë shumë mbarë këtë 5 vjeçar në ardhmë. Shpresojmë dhe deri on është gjithmonë e hapur për gjithë. Ju faleminderit. Faleminderit. Miqtë e emisionit Intervista e ditës, ishim me Arben Becollin, sekretarin e përgjithshëm të Federatës Shqiptare të Sportit në Përshkolla, nga unë Erjon Çiku. Faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim.